Ju vazhdimisht toni që besimtarët do të shkojnë, pra do të përfundojnë në xhenet, ndërsa jo besimtarët do të shkojnë në zjarrin e xhehenemit. Ndërkohë thotë që mund të ketë për besimtarëve njerëz që nuk janë të mirë dhe mund të ketë për jo besimtarëve njerëz që janë të mirë. Nuk është fjalë e jona kjo gjë që besimtarët shpërblimin e tyre do të kenë xhenetin dhe ata që quhen kafirë apo jo besimtarët do të kenë shpërblim për veprat e tyre, zgjedhjen që kanë bërë që zjarri xhenemi. Nuk është kjo fjalë jonë, është fjalë e Zotit. Po mirë, është e vërtetë përshëndetje që mund të ketë për besimtarëve njerëz të këqij? Po, është e vërtetë. Po është e vërtetë që mund të ketë për jo besimtarëve njerëz të mirë? Po, është e vërtetë. Ne nuk themi domosdoshmërisht çdo besimtar është njëri i mirë, mund të ketë për besimtarëve njerëz të këqij. Dhe nuk themi domosdoshmërisht çdo jo besimtar është njëri i keq, mund të ketë për tyre njerëz të mirë. Po xheneti nuk ka lidhje se je mirë apo je i keq. Xheneti ka lidhje a je mirënjohës ndaj atij që të ka kriju apo jo. Do t'jap një shembull nga jeta. Mund duket vulgar, mund duket i rëndë si shembull, po ja. Kemi një djalosh i cili është njeriu më i mirë në shoqëri, në jetë. Bën mirë, me shoqërinë mirë, me gjithçka mirë, gjithatë mirë. Mirë, po kur vjen darkë në shtëpi, mohon babën edhe nonën e vet. Me gjithë njerëzit është mirë përveç se me babën dhe me nonën e vet. Ndërkohë që ata si kanë bërë gjë, e kanë eduku, e kanë rrit, e kanë ushqyer, nuk janë njerëz problematik që thosh ti kanë arsye, pas një lloj arsye. Ka vlerë ky njeri apo nuk ka vlerë? Për mua është zero. Përderisa mohon dhe është mosmirënjohës ndaj babës dhe nonës, çdo gjë tjetër bie poshtë. Ndërkohë që kemi një tjetër që me babën dhe me nonën është fisnik, i don, i respekton, mirë po në jetë nuk është aq korrekt si njëri. Kë ka vlerë, absolutisht që ka vlerë, nuk mund të mohosh vlerat. Pra një i cili bie hasha Zotit, mohon Zotin, spranon Zotin si Zot, që Zoti i ka dhënë jetën, i ka dhënë shpirtin, i ka dhënë këtë botë në cilën ai jeton. Dhe ai e mohon tregohet me mirënjohës ndaj Zotit. Pastaj xheneti nuk është pronë Ahmet Kalas. Apo e filon apo s'të, xheneti është pronë e Zotit. Zoti thotë do të jap besimtarëve. Po mirë Zot, nëse këto besimtarë kanë bërë keq, thotë Zoti, diun si rregulloj punët e mia. Nëse besimtarët janë të këqij, do të pastrohen. I jep Zoti smundje, i jep Zoti fatkeqësi, i sprovon Allahun pasuni, i sprovon Allahun shnet, i sprovon Allahu tek fëmijët e tyre, i sprovon Allahu xhelal xhelalu në mos sukses në jetë, i sprovon Allahun në rastin e agonisë vdekjes, u jep Allahu sprovë në varrit, u sprovon Allahu ditën e kiametit, mund t'i çojë Zotin xhenem për t'u pastruar për gjunofet, për të këqijat e tyre, ama një gjë është e sigurt, se ata një ditë do ta fitojnë xhenetin. Po mirë, një jo besimtar i mirë. Allahu xhelal xhelalu ja shpërblen këtu në këtë botë. Allahu ja bën marr punën, jetën, gjërat, gjitha. Në mënyrë kur dali para Zotit në botën tjetër, thotë Zot, po unë kam bërë mirë, thotë Zot, ta kupton shpërblimin në dynjë. Pastaj ka edhe gjë që duhet sqaruar. Jo çdo jo besimtar do të thotë se shkon në xhenem. Me një kusht shkon jo besimtari në xhenem. Nëse e sqaruar vërteta, e ka kuptuar vërtetën, është bindur që kjo është e vërteta. Ska pas të ka e asë një lojt dileme dhe dyshimi se kjo është e vërteta dhe pas taj është të reguar mos mirë njohës dhe mos njohës apo mos pranuësit vërtetës. Sepse ka një jetë kuranor ku Zotit thotë u hëma kun në muadhibina hatta në batë rësula. Nuk e dënojmë asë kënd pa i ardhur argumenti i qartë. Pra, nuk e dënojmë Zotit një i pësë është jo besimtar. Në qofë se këti njëri nuk e sqaruar e vërteta. Sepse nuk e din të vërtetën. Problemi jo besimtarit me Zotit një lind atëherë, kur ai e din, e kupton, është i bind që kjo është e vërteta, jo thot, zdu. Zdu të pranoj. Menimatsia, inati, smira, zilia, frika se mund të humbi pushtetin, famën, ose çfarë gëzon ai për momentin nga jeta e kësaj bote, atëherë më nuk është faji askujt. Nuk është më faji i askujt. Po është faji vetes vet. Për këtë arsye njerëzit kur futen në xhenem futen
si pasoj e punëve të tyre. Dhe njerëzit kur futen në xhenet, futen si pasoj e mëshirës së Zotit. Punët e tyre që bëhen sebeb për të fituar mëshirën e Allahut dhe mëshira e Zotit i fut në xhenetet e Zotit. Pra xhenemi fitohet me merit, ndërsa xheneti fitohet me mëshirë. Sepse xheneti nuk ka çmim që mund të blehet, ndërsa xhenemi e blej njeriu me djersën e ballit. Derdh mund edhe djers dhe shpërblehet në xhenem. Kështu që, dhe më thënë, kjo lloj paralelizmi, a i mund tjetë besimtar, po është njëri i keq. Kjo lloj paralelizmi, na qonë neve një lloj diskutimi pa krye. Sepse nuk është kjo, si më thënë, nuk është kjo cilësia e grupit, nuk është kjo target, nuk është, si më thënë, nuk është kjo titulli target grupit i gjithë këtyre njerëzve. Besimtarët janë të këqij dhe jo besimtarët janë të mirë, është e vërtetë. Përkundrazi, besimtarët janë të mirë, edhe pse në mesin e tyre ka njerëz prototipa. Ndoshta edhe ne që jemi musliman, mund të vuajmë prej kapriçove të disave prej tyre. Dhe nuk është të thënë që jo besimtarët të jenë gjithë njerëz të mirë, mund të ketë prej tyre shumë problematik si njerëz. Ashtu siç mund të ketë në mesin e tyre njerëz të mirë. Çfarë do të bëjë Zoti me këtë? Zoti nuk e ka bërë si kriter për të fituar xhenemin ti jesh jo besimtar, jo. Zoti e ka bërë si kriter për të fituar xhenemin ti jesh jo besimtar i informuar. Në momentin që ti je jo besimtar, 1. Dhe i informuar, 2. E ke kuptuar se si qëndron gjëja, se si funksionon gjëja dhe pastaj i ke bërë hasha, i ke rënë hasha, i ke mohuar, i e treguar mendje madh apo ke pas zili apo problemet e tua frikës e mos hum pushteti apo fama, ky mo nuk është faj i Zotit, po është faj i njeriu. Kështu që Allahu xhele xhelalu është i drejtë. Allahu është i drejtë dhe e do drejtësinë. Allahu nuk i bën pa drejtësi askujt. Ja ibadi inma hiya amalukum uhsiha lakum. Faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. O robët e mi, janë punë të juja. Kush gjen mirë, le të falenderoj Zotin. E kush gjen keq, ta di sa e ka për vetes vet. Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Për këtë arsye, për ta mbyllë, inshallah taala, ditën e Kiametit, do të ketë një kategori njerëzish, ata të cilët quhen të arsyetuarit. Cilët janë të arsyetuarit? Njerëzit e pa informuar mbi Islamin. Njerëz që s'u ka ardhur informacioni. Atëherë Zoti më çfarë bën me këta njerëz ditën e Kiametit? U jep gjendjen ditën e Kiametit sikur janë në dynjë. Dhe ju sjell një pejgamber i cili ju fler për Zotin dhe për mrekullitë e Zotit. Nëse e ndjekin pejgamberin, pra profetin që ju shkon dhe ju flet, fiton xhenetin. Nëse i bin hasha, shkon xhenet. Allahu nuk i bën padrejtësi askujt. Njerëzit janë ata cilët bën zgjedhjen e tyre. Dikush bën zgjedhjen e tij për të qenë banor i xhenetit, edhe pse mund të jetë gjunafçar. Dikush bën zgjedhjen e tij për të qenë banor i xhenemit, edhe pse mund të jetë i drejtë apo mund të jetë i mirë. Po Zoti i Madh këtij që i ka ardhur informacioni dhe sa ka pranuar vërtetën, ja kompenson Allahu të mirat e tij me të mira në këtë botë. Ja bën Zoti jetën mbar. Pse? Në mënyrë që mos të mbesi asgjë ditë e Kiametit tek Zoti i gjithësisë.